ban sa noten, pëtut një pi poplit, pi kujna po ikni. Qo ban sa dalvin, dreqë që të hangt, nuk e le asë një qërshi pa hangër. Asë një qërshi zdo me lonë. Se vralbin. A, vralbin, vralbin, mos kusha lkurën tone. Po ta më thonë shumë gjëra sot, po sinqerisht, s'po di cilit Albin me i folë.